Qeveria e Kosovës ka dërguar brenda afatit komentet drejt Bashkimit Evropian lidhur me planin e sekuencimit për zbatimin e marrëveshjes me Serbinë. Nga Qeveria e Kosovës në një përgjigje me shkrim kanë treguar disa prej çështjeve që janë adresuar në dokumentin prej 7 faqesh. Disa prej çështjeve të adresuara nga Qeveria e Republikës së Kosovës përmes komenteve të dërguara kanë të bëjnë me zbatimin në plotni të marrëveshjes bazike, në tërsinë e të gjitha anëneve të saj, e natyrisht edhe pranimin e marrëveshjes nga palët, duke pasur parasysh refuzimet e shpeshta edhe publike të Serbisë ndaj marrëveshjes bazike. Gjithashtu është shprehur nevoja për mos devijimin, por respektimin e parimeve të marrëveshjes, e ku një shembull është ai i ecjes paralel në zbatim, ku njëra palë bën një hap e pala tjetër një hap tjetër. Në këto komente, sipas qeverisë, janë ofruar edhe argumente se Kosova ka qenë konstruktive në këtë proces, ndërkohë që Serbia ka shkelur vazhdimisht nenet e marrëveshjes. Në dokument janë ofruar ndër të tjera dhe komente e argumente, mbi atë se pala e Kosovës ka përmbushur një pjesë të obligimeve nga ana e saj, teksa kundër përgjigje e Serbisë ndaj këtij konstruktiviteti nga ana jon, kanë qenë shkeljet e vazhdueshme të frymës dhe neneve të marrëveshjes. Njohës të çështjeve politike vlerësojnë se procesi dialogues do të mund të zhbllokohej nëse komentet do të merren parasysh. Ti kërkohet Serbisë që mos ta pengojë rrugën e Kosovës pranë arsimit organizata ndërkombëtare njohje treja, atëherë mund të ketë shpresë edhe komentet e po ashtu edhe marrëveshja ndërsinë e saj do të zbatohet. Nëse vazhdohet me një politikë toleruese, siç ka qenë deri më tani në adresë të Serbisë, në anën tjetër me i bë presion Kosovës për themelimin e asociacionit komuna me shumicë serbe, atëherë mund të them lirësh se do të mbesim këtu ku jemi, domethënë në stagnim procesi dialogues. Në takimin e fundit në Bruksel, nuk ka pasur ndonjë përparim në zbatimin e marrëveshjes.